Miq të dashur, përshëndetje, jemi në transmetim të drejtë për drejtë këtu nga Radio Televizioni Publik Shqiptar tek pasdita ime. Dhe në fakt nga regjia do doja që të më fokusoni në një plan të madh për të parë një skenografi të re të pasdites. Sigurisht që ne jemi zgjeruar, ja ku është edhe plani dhe pa diskutim që ky është edhe qëllimi dhe misioni i Radio Televizionit Publik Shqiptar për të sjellë totalisht një vizion të ri për sa i takon misionit që ai ka kundrejt publikut shqiptar. Dhe pa diskutim, në vizionin e ti mbetet të përmendim dhe ta falenderojmë drejtorin ton të përgjithshëm, zotin Alfred Peza, i cili na realizoi këtë studio të zgjeruar për pasditën. Po jo vetëm për të, do doja që të falenderoja një staf të panumërt, të cilët të qëndrojnë pas kamerave dhe për të gjithë ata jam shumë mirënjohës, të cilët janë impenjuar pa fund për të realizuar një pasdite akoma dhe më të zgjeruar. Dhe kështu nisim programin e sotëm me një tematik që ka të bëjë me një vendim, si thuash, për të shfaqur një pamje tjetër të Shqipërisë, ndoshta në gjelbërimin e saj, e cila është pa diskutim një pamje e jashtëzakonshme kur gjithmonë neve kur udhëtojmë në rrugët tona dhe ajo bëhet akoma dhe më e bukur kur ne ruajmë pyjet. Në fakt ministra Mirela Kumbaro ka shpallur 2024-ën vitin e ruajtjes së pyjeve dhe për këtë un do të diskutoj në studio me tre të ftuarit e mi, i cili është Arben Kruta, mirëse erdhe në studio me mua. Mirëse u jeta. Profesor doktor Ramiz Metalia, mirëse erdhe, është pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Kemi profesor Abdullah Dikun, faleminderit, ekspert i mjedisit. Mirë se erdhën në studio me mua. Atëherë, mendoj që është një vendim shumë i mirë, mendoj që pa diskutim ruajtja e pyjeve i mjedisit do të përveç e pamjes së mrekullueshme që na jep për vendin, por pa diskutim edhe funksioni i tyre do të është shumë i rëndësishëm për jetesën tonë, apo jo? Është e vërtetë, është ne pyetarët do donim që çdo ditë ishte dita e pyjeve, çdo javë java pyjet, çdo muaj pyjet dhe çdo vit vit i pyjeve. Kjo sepse këto vite, dekadat e fundit, me fondin pyjor është abuzuar shumë, kemi sipërfaqe të djegura të prerë atje, dhe do donim që vitet tilla pyjesh aksione kombëtare për rigjenerimin e pyjeve, për shtimin e sipërfaqes pyjore të kishte çdo vit, jo vetëm në këtë vit që është deklaruar si viti i pyjeve. Ku është fokusuar, pra dhe janë përqëndruar kërkesat pikërisht për ruajtjen e pyjeve, Arben? Unë do të flasë për një diçka që është shumë interesante, që ka të bëjë me mjedisin. Mjedisi i gjelbër. Ky është term që ka dalë kohët e fundit, por për këtë, profesor Abdullaj, duhet të na sqaroj më mirë. Ç'është mjedisi i gjelbër? Atë faleminderit. Në fakt, konteksti i përgjithshëm ka të bëjë me median e gjelbër dhe edukimin e gjelbër. Dhe ju falenderoj për pyetjen. Është pikërisht qasja e re që Shqipëria duhet të ndërmarrë në trajektoren e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. E kjo lidhet së pari me pikërisht të që sapo lançua në këtë emision, pra që të shohim një Shqipëri tjetër, një Shqipëri më gjelbëruar, një Shqipëri më mjedisore. Dhe sigurisht kjo nuk mund bëhet pa median e gjelbër, kjo nuk mund bëhet pa mbrojtjen e mjedisit. Dhe unë ju falenderoj që jo vetëm në këtë emision, por edhe më përpara e keni ngritur këtë pyetje dhe këtë lloj adresimi profesional. Është pikërisht mënyra se si media duhet ta shohë mjedisin dhe se si media duhet ta shohë pyetjet veçanërisht, duke i dhënë atë rëndësi që ka deri më sot e anashkaluar totalisht. Kështu që pse është anashkaluar? Sepse mjedisi dhe veçanërisht pyet janë raste kur ka patur janë shfaqur në media. Janë shfaqur kur ka patur dëmtime të mjedisit, të ambienteve. Janë shfaqur para pak në raport me atë që duhet ketë, pra në raport me problematikën, në raport me atraktivitetin që ofron si një ndër burimet më të rëndësishme natyrore. Janë shfaqur shumë pak në raport me atë barrën e madhe që ky sektor, sektori i pyje, bashkë me zonat e mbrojtur, kanë mbajtur në raport me këtë numrin e madh të vizitorëve që kemi në parqet tona, në natyrën tonë, në pyjet tona. Profesor, të ndërpres, e kam më shumë me profesor Ramizin. Dikur
Atere zjarët gjithmonë janë ato që e azgjësojnë. E azgjësojnë. Do të thënë prerja e drurve po ashtu. Por duke patur parasysh që prerja e drurve ndonjëherë është edhe domosdoshme, sepse ka shumë zona të cilat ngrohen me dru. Po dhe ripërtëria është zgjidhur. Kjo si zgjidhet? Sepse janë dy pikat. Zjarët janë ndër një ndër faktorët më shkatrues ndaj pyjeve. Ju keni parë, keni ndjekur në përmjet medjave, shkatrimet që kanë bërë zjarët në vendin tonë të kaluar. Ka disa përmirësime viteve të fundit, sidomos në organizimin e strukturave që merren me shurjen e zjarëve, por duhet të treguar më shumë kujdes, sidomos në parandalimin e zjarëve. Parandalimi është shumë më i lirë, shumë më pak i kushtueshëm, si nga ana e buxhetit për shpenzime për shurjen e zjarrit, ashtu edhe më pak i kushtueshëm për natyrën po ta parandalosh zjarrin sesa po ndodh. Prerjet shfrytëzimi i pyjeve për dru zjarri, sidomos, është limituar këto vitet e fundit për shkak të lëvizjes popullsisë, përdorimit të alternativat tjera për ngrohje, por prapse prap është një sasi e konsiderueshme e druve zjarrit që konsumohen nga popullata, sidomos në qytetet e zonave malore, por edhe në përfshatra. Ky kërkon një planifikim, në fakt, edhe një planifikim të mirëfillt për sasinë e druve zjarrit që duhet të pritën e të digje dhe të bëhet sipas rregulla, sepse aktualisht konstatojmë se një pjesë e madhe e druve që pritën për dru zjarri pritën në mënyrë abuzive, të themi pa kontrolluar, pa vend. Pastaj duhet parë edhe alternativat e tjera për ngrohje, të shkojmë drejt zëvendësimit të druve të zjarrit, pra me tjera lëndjekse për ngrohje, për të kursyer. Janë vendosur zonat pak a shumë se ku mund të priten drurët për lëndjekse? Çdo bashki janë specialistë pyjeve që rekomandojnë sipërfaqet pyjore që duhet priten çdo vit aty ato që duhet priten dhe si duhet priten. Nuk janë vetëm. Atëherë, meqense je i përfshirë, si thua, dua të di se çfarë ke vënë re ti gjithmonë në materialet që nuk është vetëm zjarri armik apo azgjësues i pyjeve. Ne kemi masive të mëdha në veri, në reç, më sakt, të gështenjës, e cila para 3 vjetësh erdi drejt azgjësimit, sepse në të ra sëmundja të themi dëmtusi. Ose dëmtus nga arza azjatike, bleta azjatike. Për pos kësaj, në të njëtë kohë, yri dhe kanceri lëkurës në drurë, në gështenjë. Kjo kërkonte një impenjim të madh nga pushteti lokal, pushteti vendor, por edhe nga qeveria. Të cilët ata fermer për ta shëruar, si thua, pikërisht për ta shëruar, sepse një pyll, jo, absolutisht. Një pyll i madh. Dhe çfarë ndodhi pastaj? Ajo nuk u abuzua, ajo u spërkat, por ajo spërkat e kërkon dhe teknologji, sepse kur themi pyll masiv, do të thotë hektar të tërë. Kështu që ajo u spërkat me helikopter, e cila ishte kosto, por gjithsesi ajo gështenjë shpëtoi, sepse gjithë destinacioni i kësaj gështenje ishte Italia. Dhe fermerët e zonës ushqeheshin me atë. Cilat janë zonat, profesor, më të dëmtuara në Shqipëri, ku duket që ka një abuzim të tejskajshëm dhe ndoshta ajo zonë nuk po rigjenerohet dhe nuk po rikuperohet dot? Atëherë duhet nënvizoj faktin që përgjatë 15 viteve të fundit në Shqipëri janë ndjekur gati 400.000 hektar pyje, ose 40% e sipërfaqes pyjore të vendit. Djegja është armiku më i madh i pyllit, sepse nuk krijon mundësi për rigjenerim natyror. Pra digjet gjithçka që ekziston. Djegja që ka ardhur nga dora e njerëzit apo djegja sigurisht njeriu është faktor kryesor. Njeriu është faktor kryesor në gjitha rastet. Ne kemi fare pak zjarre natyrore. Sepse që të kesh zjarr natyror do të thotë kesh pyje shekullore, të pashqetësuara e tjerë, por pyjet tona nuk janë tilla. Kështu që zjarret e këtyre viteve të fundit kanë shkaktuar një dëm masiv dhe pothuajse gjithë territori i vendit është i prekur masivisht. Mjafton përmendim vitet e fundit për shembull Llogara, Karaburun, vite më parë zona të Korçës dhe Tërsekës, po ashtu Mali i Skënderbeut, Mali i Dejës, Balgjajit, Martaneshit,
Munela e Pukës dhe e Mirditës, po ashtu zona e Kalimashit, besoj i keni parasysh ato imazhet e famshme të djegjes mbi tunelin e Kalimashit që u quajnë dhe portat e ferrit, domethënë. Sigurisht që kemi zona, kemi qindra mijë hektar të tillë të djegur ku tashmë rigjenerimi natyror nëse nuk ndërhyhet nga njeriu është i pamundur. Ai kuptoj. Do të transmetojmë një insert për të dhënë më shumë informacione rreth kësaj që po diskutojmë dhe do të jemi sërish këtu në studio. Kthehemi në studio pra dhe në fakt duhet të tregojmë më shumë kujdes edhe vëmendje pa diskutim që ligjet bëjnë dhe kanë ndikimin e tyre, ndoshta qytetarët dhe të gjithë banorët që gjenden në zonat pyjore duhet tregohen më të frikësuar ndoshta dhe për të ndërhyr, të ndërgjegjësuar. Të ndërgjegjësuar, por nuk e di nëse deri tani a vërtet kemi ndonjë ndryshim si thua që nga vendosja dhe reptësimi i ligjeve për prerjen dhe dëmtimin e pyjeve. Domethënë, është vënë re ndonjë ndryshim, domethënë kanë ndikuar këto ligje apo thjesht janë qëndrojnë të shkruara dhe impakti kryesor në rrugën e pyjeve, sidomos të zonës së dushqeve, e ka patur lëvizja e popullsisë nga fshati në zonat largimi i popullsisë nga fshat ka sjell boshatisin e këtyre zonave pothuajse dhe plus të këqijave që ka patur në aspektin social. Ka bërë një të mirë që largimi i popullsisë ka bërë që këto pyje të ruhen, të mos dëmtohen. Dhe është fakt që zona e dushqeve po ripërtrihet shumë mirë, por ripërtritje pa ndërhyrjen e njeriu, ripërtritje natyrore, themi. Efektet e ligjeve të rënë edhe të moratoriumit e tjerë nuk është se janë ndjerë shumë. Ne specialistë pyjeve shohim që sa janë prej druzjarri për para, ose sa është shfrytzuar për para moratoriumit, a është shfrytzuar edhe sot. Por në qoftë se në atë kohë, kur s'ka qenë moratoriumi, këto shfrytzime janë bënë ashta ma të dokumentuara, sot nuk dokumentohet. Dhe situata nuk është aq e përmirësuar sa që pritej prej kësaj. Duhet punuar me njerëzit, duhet ndërgjegjësuar njerëzit, por mbi të gjitha duhet të bëjmë ata të interesuar që ta ruajnë pyllin. Që do të thotë që ata njerëz që banojnë ato zona të kenë alternativa tjera për të punuar, për të gjerë fitime dhe për të mbajtë familjet e tyre, sepse të ndodhur përpara situatës së rëndë ekonomike, ose detyrohen të hynë pyllit, ose të emigrojnë. Një faktor tjetër negativ që është në zonat tona malore është rënja e krerëve të bagtive. Do të thënë ne kemi shumë pak tha 1 milion për shkak të prerimit apo pak. Jo, është rënja nga që njerëzit nuk po preferojnë të merren me këtë lloj profesioni. Por kjo ka sjellni të mirë për pyjet, rënja e krerëve, sidomos e dhive, i bën mirë pyllit, pra sepse pylli rritet i pashqetësuar, rritet më mirë. Në këtë aspekt unë mendoj që mirë është që të ketë në programe zhvillimi për këto zona në mënyrë që këta njerëz të kenë me çfarë të merren, të kenë ku të nxjerrin të ardhurat e tyre ekonomike. Të jepet një alternativë. Një alternativë. Dhe jo të emigrojnë. Arben, çfarë ke vënë re në reportazhet e tua, pra cilat kanë qenë ato problematikat më kyçe? Sidomos në zonën e Qafshtamës. Mua më ka bërë përshtypje një lloj sëmundje që ra në pishat, që ishin shumë të shëndeshme. Dëmtues. Dëmtues, më falë, jo sëmundje, dëmtues. E cila është e mbështjel si një beze, mbështjelet në majat e pishave, dhe ajo e thanë komplet pishën. Për këtë kishte kosta shumë të madhe spërkatja. Kështu që profesori ka sjell nga Turqia ushtri insektesh, të cilat i ushqen, i rrit në laborator dhe i lëshon në për çdo pemë ku ndodhet procesionaria. Kështu quhet ai dëmtues procesionaria. Dhe ato ushqen me këto insekte ushqen dhe azgjësojnë dhe pylli pastrohet. Unë dëgjova që profesori tha unë për 3 vjet e bëj pyllin të pastër dhe siç ka qenë difan.
ndoshta 100% jo, por 95% une e arri e pastroj pyllin. Ky është një zotim që mori profesor. Ai kuptoi, janë të kushtueshme pra dhe mirëmbajtja dhe procesionaria e pishës është dëmtuesi më i dëmshëm, themi pyjeve tona, sidomos i alorve. Megjithëse tani me ndryshimet klimatike po vinë edhe dëmtues tjerë që ndoshta do t'ja kalojnë të ardhmen kësaj, por është një dëmtues specifik për pishën e zezë dhe ka dëmtuar sidomos pishat e mbjella, para viteve 90. Sidomos ato pisha që janë mbjell në zonë të ulët jashtë arealit natyrës species. Profesor, si mund të ndërgjegjësojmë edhe më tepër njerëzit? Pyetje shumë e drejtë në vazhdim të asaj që tha Beni, pra media gjelbërt. Kjo është instrument, media është pushtet dhe veçanërisht në fushën e mjedisit është super pushtet. Ne deri më sot kemi parë fare pak, si të thuash, fushata publicitare për mbrojtjen e pyjeve nga zjarrët. Kemi parë, ose s'kemi parë fare, fushata për mbrojtjen e pyjeve, për zhvillimin e qëndrushën të pyjeve, për kontributin që çdo fëmijë, çdo gjenerat duhet t'jap për pyjet. Kështu që nga kjo fillon. Pra, media gjelbërt është piknisja e Shqipërisë gjelbërt. Nëse media përjashtohet, sigurisht që e kemi të humbur betejën. Kështu që media gjelbërt... Por në ato zona, në komunitet, a mund të bëhet diçka? Absolutisht, edukimi i gjelbërt është opcioni tjetër, pra media për ta përhapur fushatën e ndërgjegjësimit, për ta përcjellur në çdo qelizë të shoqërisë dhe pastaj e ndërthurur me edukimin e gjelbërt. Fëmijët që nga kopsht derisa përfundojnë shkollat, kjo është mënyra më e mirë për të kultivuar ide apo për të kultivuar dashamirësinë, dashurinë për natyrën dhe dashurinë për atë dhënë, për vendin mbi gjitha. Ti nuk mund nduash diçka që ti nuk e njeh. Pa nuk mund duash thethin nëse nuk ke qenë, nuk e ka parë dhe nuk ke shijuar thethin. E po kështu për Valbonën, po kështu për Dejen, apo kështu për Dajtin e tjerë. Kështu që edukimi ndërthuar me edukimi gjelbër, ndërthuar me atë që tha Beni, pra me medien e gjelbër, janë instrumentet më të rëndësishme aktualisht që vlerësohen edhe që duhet të angazhohen në këtë drejtim. Nuk e di për informacion, sa dënohet një person që ka bërë një abuzim ose ka prerë dru në zona të pa konfirmuara? Si është ligjin në këtë aspekt? Kjo është krejt relative se varet nga dëmtimi, varet nga sasia dëmtimit, varet nga zona ku dëmton e tjerë dhe dëmi është i madh, por përqindja e vjeljes së tyre penaliteteve nga dëmët është shumë e vogël. Aktualisht mund të themi që në Shqipëri vilen dëme apo gjobiten penalizohen njerëz si thuash më pak se sa ç'ndodh në një komunë më të vogël të Kosovës. Pra ligji duhet ta ashpërsohet. Absolutisht. Ne kemi një problem të madh me informalitetin. Ligji i zjarrvendjeve të qëllimshme është ashpërsuar. Me informalitetin, po. Tani është ligji për zjarrvendjet të qëllimshme që është pjesa më dëmtuese, le të themi tek pyet, sepse duket sikur këto zona janë të pa kontroluara, dhe më thënë, ka që thjeshtë është që një njëri të shkoj të presi kamiona me trarë të mdhejnë drurësh, dhe a i të jeti pacënuar. Gerta, dhe më thënë, pëse ndodhë kjo? Dikur, pylli ka qenë aleat me njëri unë, ndërsa sot është një luks për njëri unë, që do të sot është larguar njëri u, nuk jeton më me gjelbërimin, me medjen e gjelbër, me pylli, nuk interesohet shumë sa që interesohesh më përpara, sepse ishte edhe burim jetese dikur. Ka pasur si burim kërësor. Ka qenë jeta shumë e lidhur me pyllin, ka qenë prandaj dhe njeri u kujdesi për pyllin. Sa tani është, ajo që thatë ju, është distancuar me natyren. Besa e mbani me në këngën më mirë në pyllë se në qytet. Është më aktuale se kur. Po pra. E kuptuar, Arben, ku do të shkosh në ndonjë reportazh tjetër për të... Unë kam një piksynim për të folur për flutrën e bushit. Ajo për azgjeson bushin shkure në bushit në gjithë Shqipërinë, po jo, pse jo edhe në mbarë botën, që nga shumë e rrezikshme. Unë doftoja profesor Abdullajin të flisë pak për flutrën e bushit. Të e është një dëmtues mjaft i rrezikshëm, ardhur në Shqipëri këto 5 vitet e fundit, po themi, dhe është një lloj insekti i cili në mënyrën e tij kryesor ka vetëm këtë bushin. Ne kemi shumë sipërfaqe të tilla, lugina e Drinit, lugina e Matit, kjo lugina e Shkumbinit po ashtu,
aktualisht pothuajse në gjithë të zona kjo lloj shkurrje, po themi apo bime, si doni ta quajmë, është e zhdukur. Aktualisht është afruar, si të thuash, në kufirin që ndan po gradecin me Korçën dhe ndoshta për 1-2 vite do të jetë prezente edhe atje. Është një dëmtues mjaft i rrezikshëm, shumë fishohet shumë gjatë një viti, ardhur nga Kina. Si shumë virusa apo smundje të tjera nëpërmjet rrugëve tregtare, importit pa kontrolluar të fidanëve të tjerë dhe që në ekosistemet pyrore shqiptare ka shkaktuar dëm vërtet të pariparushëm sepse thjesht kosto për të rikuzuar, ka kostot jashtëzakonisht për të rikuzuar, këto zona është jashtëzakonisht e madhe. Nëse themi që janë 5.000 apo 10.000 hektar me bush, kjo do shumëzohet me 10.000 euro për një hektar dhe 10 milion euro vetëm kosto për ta pulzuar atë, pa shtuar kosto për mirëmbajtje, kujdesin derisa kjo të rritet bëhet. Po për të azjesuar dëmtuesin, ajo që tha profesor Metalia, nuk është ndoshta një rrugë më e thjeshtë, lufta biologjike. Në kosto më të ulët? Lufta biologjike në tre drejtime kryesore, në tre llojet kryesore që ne kemi, pra në gështenjë, për grenzën aziatike të gështenjës, në procesionare dhe në flutrën e bushit, lufta biologjike është ajo më efektivja, më qëndrushmja dhe më e mira e mundshme, më me pak ndikime në mjedis që duhet bërë. Kështu që kur tham për medjen e gjelbër, pikërisht këto probleme ne duam të ngrem kur kemi probleme në sektorin pyjor, pra dëmtues, sëmundjen pyje, prerje, informalitet e tjerë, mënyrë që shqiptarët ta gjejnë veten në habitatin më të mirë të preferuar që mund të ekzistojnë këto troje që janë parqet pyjet tona natyrore. Në Universitetin Bujqësor të Tiranës, a ka të rinj sot që dëshirojnë të studiojnë për pyjet? Këtë desha të thosha kur kolegu foli për median e gjelbër, ne shohim që në fakt nifet si ide, si opinion i përgjithshëm që të rinj tanë nuk preferojnë studiojnë në Universitetin Bujqësor, si opinion e përgjithshëm. Mirë po, vejmë re një ndryshim, kur ata vinë vit pari, shohim që vinë si me përtes, pastaj thonë, gjithmonë, bëjmë mirë që kemi ardhur, dhe vazhdimisht flasin për të mirat që kanë marrë nga i profesion. Ne në Universitetin Bujqësor dhe posaçërisht Fakultet e Shkencave Pyjore, viteve të fundit ka filluar të zgjeroj gamën e aktivitetit vetë, përsa i përket naturalitetit gjerave, ne po aplikojmë me sukses kontrolin biologjik të disa dëmtuesve dhe smundjeve në pyje. Duhet keni një gjë parasysh që me efektet e ngrohjes globale do sjellin shumë kacabuj në gjuhën popullore, siç thonë, pra shumë dëmtues dhe smundje të reja, të cilat nuk kanë qenë të njohura më parë, por edhe ata që kanë qenë prezente në vendin tonë do vinë duke ushtuar dhe duke e rritur efektin e tyre negativ. Për shembull, procesionare e pishës është në vendin tonë dhe ka filluar të bëhet problematike që në vitet 60 shekullit të kaluar, por tani efekti dëmtues i saj është shtuar dhe po rrezikon seriozisht specien e pishës zezë. Dhe për të përballuar këto probleme, kërkohen metoda të reja inovative për të aplikuar, aplikimin e metodës të reja që është kontrolli biologjik mbi gjitha, sepse kontrolli biologjik presupozon që ti fut grabiqarin e asaj specie në ekosistem dhe ata grabiqari e lufton dëmtuesin dhe arrit një gjendje ekuilibri që do ekzistoj për herë pastaj në ekosistemi pyjor. Këtë kemi aplikuar për procesionarën e pishës, për grerën aziatike, që me cilin po punojmë tani në Tropoj, dhe këtë vit do të aplikojmë për herë të parë në Shqipëri kontrollin biologjik në Tropoj, dhe edhe për flutrën e bushit, po ajo është pak më e vështirë, sepse ndronë vazhdimisht teritor, si që tha profesor Diku që shkon duke pushtuar teritore të reja, sepse zhduk bushin në një vatrë dhe shkon e pushton vatra tjera, dhe është pak më e vështirë dhe të luftuar. Por, për kancerin e lëvorës kështenjës, edhe për atë kemi aplikuar dhe vazhdojmë të aplikojmë kontrollin biologjik, edhe për specie tjera. Dua të thekse edhe një fakt tjetër për një dëmtues tjetër që ka ardhur tani në vendin tonë këtë vit, është sinjalizuar për herë të parë, biles nuk e kemi sinjalizuar, ne e kanë sinjalizuar disa ekspertë italian, që është breshkëza e pishës butë. Është një dëmtues shumë i rrezikshëm. Në rastin e pyjeve nuk kemi shumë raste të dëmeve shkaktuar nga breshkëzat. Nuk e dia e njihni, keni parasysh ndoshta u ka atakuar tek fiku, kur shikoni degët e fikut, janë ato
si breshkat vogla, po. E tillër breshk, tha. Breshkat janë shumë e vështirë për të luftuar sepse qëndron brenda asaj guaskës që krijon dhe insekticidet nuk bëjnë efekt. Disinfektanti ose nga është imune ndaj disinfektantit. Nuk arrin solucionit depërtoi që ta depërtoi në trupin e saj. E kuptoj. Ky dëmtues që ka ardhur në vendin ton është era e parë që kemi pa është në Golem, në Kavaj. Sigurisht që do përhapet gjithë brezin bregdetar të pishës, aty ku ne kemi edhe turizmin kryesor në Shqipëri, dhe do shkaktoj tharje të pishës të butë, tharje të talen, që ose nuk merren masa për ta luftuar në vatrën ku aktualisht gjendet. Metodat e luftimit janë pak vështira dhe goxhat kushtueshme. E kuptoj. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua dhe që diskutuam për këtë gjë kaq të rëndësishme siç janë pyjet e vendit ton. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Miqtë dashur, kemi publicitet dhe më pas do të jemi në një pjesë tjetër të programit.